Shëndetje dhe mirë se na keni ardhë. Mirë së gjetëm. Gjithë një ati që mirë sa na erdhe, zotri Ismet, mirë se na keni ardhë. Mirë së gjetëm, shpia modhe. Faleminderit shumë që jeni sot bashkë me neve në studio. Unë po mbua qefi shumë që keni ardhë. Përshëndetje. Mirë se erdhët, faleminderit shumë që keni ardhë, e janë ju lutem. E janë i dhere ato, unë edhe ndi unë i përfundimisht si në shtëpin tuaj. Unë e thash që jam bërë shumë vite e martesë. Plot, 23 vite martesë me njëri tjetërin. Dhe çfarë mund themi, zotri Ismet, që ju kam bajt kështu mjalt ende edhe pas ka shumë vitesh? Apo vetëm duket kështu? O, kam qenë linit mirë, e kam qenë fizikisht ma ndryshe, po kjo ty më nejt gati shumë që më prune që të gjendje kështu. Nga nejt gati. Edhe normalisht kom fitu kile e krejt aty, po besoj që mirë jam. Po, pavarësisht kilogramve pak ma shumë se sa që duhet, ende po vazhdojnë me të doshtë, zonja atë që. Ja, të një ka dilemë, rrë të thajnë. Edhe bon e mirë që ma le afer, së tuta po ma qëtë që atje. Zdi që a kisha bon. Afer njëri tjetërit, sa ma afer njëri tjetërit. Po, si pas të je, zonja atë që, qëka e ka bo lidhjen e ju i kaq të mirë me njëri tjetërin, kaq në harmoni me njëri tjetërin? Prej fillimit, e derë në njëjtë, s'ka ndryshu kur gja, kem gjithë gjithë për bashkë. Po, a përlojeni na jarë ju me njëri tjetër? E, a di që ka këtu shumë interesant. Ta është të mija në u kanë rritë, të mija jenë shkepë. Edhe mu po mduke... Cilu ka cilësht pra me këto po mjetë, shumë? Po mduke që me grunë këm hinë big brother në shpitem. E dhe jem që ashtu të na, ka i herë, ka pak. Po, po apet e vim, veqin nuk presëm qmim, për ndryshë të tanë, nati lujmë rojnën sukun Big Brother. Fëmija ka në vejnë ashojnë, pak dalin, shkojnë, edhe kështu. Do të po përlojnë, ja? Jo, nuk përlojnë, po në rrëqështjeve caktume, bëjmë debate. Dhe për qëfar bëjnë i më shumë debate? Debate, ta të regoj këtë një rast, një mese jem, ja? Më dëgjënë mu kërë ngriti pak zonin, në vetë flasë të madhe, marë se në jemi i urt, për që? Edhe e kom ngritë zonin pak për një qështë, ma sa qështu, ati qështë. Aja mesa jem, i thëtë që i kësë jem nënës vetë, thëtë gjyshi i ka bërti i të nënës. Se kësë prejnë e për gjyshe nënë, i thëtë, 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 e ka aktru me nënën edhe kanë me dalë në televizor. Ta është një rasu në dalë një qfaqe dykun edhe më shehë muaja mesa, në Gjermëni. E i thëtë nënës vetë. E pse nëna nuk dulë me gjyshi, që e kanë lurë rolin bashkë. E kuptun kush është temperamenti në qeftë? Apo po gabuhemi? Jo, ne jem të morën veshën me në gjesë. Ati që në qështë jeme njerëva sot mirë. Unë nuk jem bashkë mirë ujo. Ska problem, njëse do dhe kundër da, për ata s'kem fërkime problemi. Dhe të t'ju, këto puni zëmni me mëngjes. Pa, me mëngjes i zëmni. Po që shu njohet ju të dy me njëri tjetërin, sepse keni qenë shumë tri në mosh. Oshtë interesant, aja ku, ato vite, këqyre, i shko, përthejnë tash i shko kësmet aja pun. E në hati gjënë mirë, po, njo unë, sa kish pas këqyre kjo për mu. E pa ditë unë e qysh atërë në atë ku, unë e dishëm një aparat në krah, unë isha në botë në re fotoreporter, e në për konvikte, në për të i bonë, dhe reportajë, dhe fotografi, dhe krejtë normalisht, kur e disha ku banën kje, 10 herë jem shku, mërë në 1 muj, me bëjnë intervista, me dëshu që të sajma spëgjoj këto, këto se takojsh atë, këtë tjerët, po këto ju. Po dal nga dal, u ofrum. U ofrum pa u pa, pa u njëft, por në përmjet shkrimë, në përmjet humore, të i lezu kja, edhe të i thonë, ma du me ditë, kush në që këtë dreqë? Shkënë kënë atë ko disa humoreska në bota e reo, në atë ko, edhe më shtishin të cimirët mi lezu, se i lezojshë pak me humor adin, edhe gjithë më shtishin mu mi lezu ato. Edhe një ditë për e thamë, thashë, ma do mi njoftë këtë dreqa po shkrumë për studente, edhin ishin shumë interesante ato. Edhe kur erdhë koha, unë njoftumë, kur ju të regova shoqëve, thashe ku më gjetat dreqin që shkrujke, nuk më besojshin.
Tash përbjes, tash po. Tash e lypa dhe gjeta, edhe që. Po, gjatë kohës, sa e kërkojshë këtë dreqin, si që po e quan ti? E kishë pas mendu që mundet me qenë dikosh i cili mundet me tërhek, mundet me të pëlqy, dhe mundesh fundi-fundit me u dashurunet e? Jo, asë që ku mendu ashtu, po veç më ka arda e vetë, din të mendu, thesha, kush është ai? Qa që më interesoj ke? Su kur me të një, ka din, me të përcila jo. Po mu po më interesoj me ditë po. Edhe, kur imi takue, kur më ka të regu që është këj person që i ka shkru ato, edhe mu më ka arë diqka e quditshme. I ka po gazetat e unë. Së më shemë me besu, kur... Iskra këm po, së në pseudonim, adin. Jo, është me të krasni që Iskra. Emni në vërtet, po me pseudonim, atër ku mu më njoft ashtu. Kur po thot, tha unë jam ai person. Ashtë pa besushme. Atër kur ju të regova shoqës, kolegeve aty, të ishin. Së është e vërtet, për besë, ashtë po e këmë gjithë. Ku me marrat ku? Të unë problemi. Po, jem mirë edhe tash, nuk jem keqë. Sigurisht, me kalimin e kohës, ndryshojnë edhe gjërat, por gjithmonë është me rëndësime pas harmonimes njëri tjetërit. Por, po me intereson me ditë more sotrisma, që sharite me e bo për vete një zonjë të bukur nga peja, a që më te për një djallë nga fshati, sepse këtat peja si kanë pas para gjykimet e veta, aso kohë. I kanë pas, o gjithmonë më kujtej ke konga, mësë më luj me menet pa, dhe se jam pejane, që ka pa dinëm, që ke menja, more, kur erë punë, me shku me kërkunën, në të rrëtën o fjallëja. Andaj, vazhdej shumë atë format, si të që ishëm njëftu vetë, u da shkëmi vazhdu dhe forma tjera. Edhe shkuva unë e vetë, me një burë tezë saj, edhe kur shkuva atë, e hapo ma qështje, po baba i saj, ka qeni pashkull, po intelektuali pashkull. Dhe shkam tha, ishë dikun i 28 shkurt. Edhe unë desha mira shkur të trup, me nërejsh pun. A i më tha jo, nuk të bëj për hajrë. Tha jo t'ja o, për hajrë s'ta bëj. Tha deri me 8 marës, se kom për qefi, me 8 marës du me bëj për hajrë. Shështë 8 marësin e kem fesë dë feshtë. Si, si këti në familjarët që e zëtërisë me atë është ndoshta njeri o i duhur për ty? Po, edhe vëllau i madhë, i imi, aje ka ishë pas njoftë, edhe i kishë pas pëllqy, po, edhe aje shumë për atërë, ke shumë maletë. Oshë një rukëtim, i njëftimit. Dëma, unë këmë kry gjimnazin klinë, kënë klinë. Po, unë këmë morën studime, kjo ma vënë të në ka ardhen, po, kejtë të të në vazhdojnë. Merën si kur dështime nuk patët, a? Jo, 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 në Prishtinë vazhdojnë. Po, të në kur u këthujmë në klinë, ati, unë nuk theve me pëllun në gjimnazin Ljush Gorakuqin në Klin. Po, diqush nuk i di shumë atë shkendijet atë të sene. Bile e pata shkru një poezi, veç që si hoj, më konë jetë poet. Në më kujtoft. Nuk ka më rëndësi, madhësia zemrës. Po, marësi, është më rëndësi arsyja e dhembjes. Mos e dhe, pësë është e madhë, nuk ka më rëndësi, po më rëndësi për çka dhem zemrë. Dhe... Do më qasë jo bëna poet, kur s'kom ditë po më shkru poezi. Kom shkru, po poezi, poetike jë. Qa po të bëjke dashnia, mërë, zëtri smet, qa po të bëjke dashnia. Për të kalke, mazret, mazret, mazret. Ane atëherë kanë qenë dhe do pëngesa, do. Ta të regoj një rashtë. Erë koha me u martu. Nuk e qumë gatë në fejesën, martesën, do më... Kaj brenda një viti. Jo, shumë brenda gjithë rëmujve. Edhe erë koha... Erdhë koha me shku me marë. Unë po du më njësë me kryshë me shku me marë, së në shakonë familje saj disa herë, po baba jemë nuk i dike, edhe kërë më ka po kupatën ti. A shumë me marë në usën temë. Ku sa qëtëranë dhe më më qitë në kryje, dhe më më kallë me sa qëtëranë i erdhë atina. U këtheva, më smja për ishë qefin babës, po me gjithë hatë dole të hotel në ora, të ura klines, mi pritë kryshit, ka dvinë mu bo apet me ta. A di pse? Se e kishëm një rast në të ura klinës. Të më hanë, ato ishte një venë, ato shkendia të mëlloja, që dhe së kur ta që i po i gjunë për fesë raketat, havoqë, ato i kemi gjunë në kjo, i kemi dhe shkendia të ato. Unë jem njës për i drenosit malisheves, më shku për pej,
kjo pipeje me ardhën për drenës temin atje, e jenë ataku të ura klinis. Tash atu të ura, kur jenë ataku, merë me men, kur e kumpon, edhe kje mu. Ki përësysh filmat indian që është bojnë e që është ngojnë ma që është qëqit, veç e a muzika nga ka mund gua. Për dashnis të madhe që jena forcu të din, kem rënë lumin drin, në drin të bardhë. Edhe kanë shku së tërpik dhe ujë qashin alë, të avasën klini kanë qelë qadrë të këtu që po bjeshi. Hyrë në rol për duke zonjati që. Kështu ka qenë. Zonjati që, ke qenë nusja e parë, nësë nuk abuem në fshatë që ke shku me shesher, me vello. Në vërtit, po. Krejt në ndryshe prej nuseve ta saj kohë. Po. Si u komentua një nuse, një vajz nga peja që erdi nuse në fshatë? Po, është interesant atërë në atë kohë me shku me shëshirë në kohë, asi, po mirë, mirë. Një javë kemë nejtë në fshatë, atërë... Jeni këthy prapë në Prishtinë. Po. Ishtë zakon në atë kohë kërë zbret një mësja. Ta shë me morë baba jemë, unë babë në këpavësë më të vogullë, jësë si unë më i vogullë, edhe për krahë i këta, edhe të shka bine për borre me që vatje me paljuën të shpija, para shpije, një tel që shka i kënë flaneka, qaraneka, dikush i thët, i bëllmetit, një tel pi shpija atje e bukur pusht. Ta shki edhe e madhe, e gotë, e ta shqytu i bje teli. I thënë, mi që teli në hava me diska i baba jam, jo mërë po kja unë shkryt. Kja hiqë, ta kemi kryet në tel, te ja që në teli në hava. Kuku për ismetin shka ma paska gjithë, pa menet madhe paska. Po që ka ndodhe mërejs me të ditën e dasmës? Qysht për coli një fatkeci natyrore bash në ditën të anë e dasmës? Shumë interesant ishte. Qysht e shumë qefin ma të mirë të i kënu, alo, unë isha pashku të kje, alo, palup. Edhe dridhët tuka, me 18 maj e 1980. Sigurisht, ata që në ndëgjojnë, në shëqojnë, e të këmë një përshëndesim tonë e ta që për nërshëqojnë, normalisht ju kujtohet. E ta sa ka bukër një dridhje. E a se me ta pahidhondër. Një, nëna, unë e shka pëndodh me mu, me ta pahidhondër, u qënë kërështë shkun, u shkepen puna familja të veta, krejta nena, këqyrën e këqyrën e këqyrën. Kja paljut, së prish punë, heqë pëta e adrillë të oka. Pesë parët ju më pritat. Edhe pështumë, nuk patë diçka të modhe. Me gjitha tjeta juaj, sigurisht ka qenë kështosh, me shumë pozitivitet, me shumë energjit mirë rrëth juve të dëve, por sa ndryshoj e ta pasi u bët gjëshër, ose pasi u bëre nën me nipa dhe mbesa, duke qenë se nuk dëshiron të quajmë gjyshe. Po mire pas ke kuptu, kjo nuk dën gjyshe, nën. Se? Unë gjysh. Nuk. Unë e pa. Po më tregove. Gjyshe normal që jam, po kisha qef se fëmija më thërshin mamë, e këm pas qef nanë më më thira din, edhe një patë mbesat. Ta plëcu në dëshiren, a? Ta plëcu në dëshiren. Ishë knasi e madhe. I kemi 6 fëmi, 5 vajza një djallë. Ata 3 vajzat kanë fëmi edhe djalli. 15 fëmi i kanë një pa mbesa jemi. 15 fëmi i kemi, për mashallah. Po dë jashtë. E më dëmëra, në më shumë jashtë. Verës kjo vinë krejta. A, verës në vinë që. Edhe nga shkojmë atje. Dhe që shush me pas ka shumë një pa e mbesa? Dhe vajza i kemë Gjermani edhe djallin në Zvicër, ishë knesi e madhe. Apo ja u dini lezetën më shumë një pa e mbesa dhe zëso fëmijëve tuaj, ashtë më tjepër që Zotëris Met ka qenë në vazhdimësi shumë i angazhuar dhe shumica e barës për kujdesin dhe i fëmijëve tuaj ka qenë për juve, zonja. Pak u konë shtirë se 6.000 atë kohë mi rritë, mi edukuë, mi shkolluë, krejtë gjithë kanë kry shkollat e fakultete. Mirë po, jemë të knaqën shumë me ta. Aty meritat i ka Hatixha, se e thati shumë bukur, kush punën kulturë, dihet e japonë, e në mjetet informimit, dihet që shumë japonë, s'ka rarë, s'ka, do të me punonën, s'tëp, edhe unë ashtu, po kjo me fmi, i ka këshurë thëmijen, edhe a kujdes shumë për ta, në normalisht që i ka atë meritat e veta, unë jem shku ma në dëgachëm, atë aty rritën të i dashtën, dëgachëm, dëmëhon,
Po, nuk është një mesazh i mirë për burrat e ri. Po, me gjithate. Jo. me gjithate, pa të rëgaj diçka. Hajde. Unë jëmë ko ma liberali për burrat e saj kohë. Edhe njëmë që së më rehen kuj shia, se po tolerant tje për këshurë thmine, për këshurë për grungë, për një mëne, për dhe më hëmë për kuni, isha ma tolerant, ja tërë. Po pështuva për pak për kuj shive. Nuk shkoj gjatë. Unë e meta kërkushi për ndihmen që ja bëjshorë që shka bonat atje. Mu për generatët e reja nuk po flasë. Po kjo është shumë ma mirë. Që është kjo kohë, zë të rejtë? Kjo është shumë ma bukur. Shumë ma mire, ma bukur, e bashkë mi rritë, bashkë mi doshtë, bashkë mu kujdese, gjithë shka bashkë. Por cili kishë me qenë mesajë juj për qiftet e reja që përna ndjekin aktualisht? Qiftet e reja. Letë vendosin me mendjet prerë, si mashit, si femnet. Normalisht që është ashtë është koha që njëherë ma herët. Por mas të mbyllin jetën në bashkësi ose në bashkëjetes para kohë. Për shkak se kjo jetë nuk ka krejt për pjedze, nuk ka krejt të porze, nuk ka krejt rafsh, po i ka të trijat. Prandaj, kush nuk o në gjende mi përbalu këtu situata, normalisht se krijen probleme. Pastaj tjetra, kur të vendosin qiftet të rritë kënë fëmi, a më të kënë kujdes, të kënë tolerancë, të kënë mirë kuptim në nëmja veti, e të rritin fëmijën që të duhet. Edhe gjithë që tjetër dhe t'ju mbyllët jashtë, pa aja dhe tjetë në në, të anët e tjera. Për shambull, njërë sinqert me folje me tha, edhe ne kemë pas për plasit ndryshme, për jetën, për punën, për mungesa që kemë pasë në jetë, normalisht, që herë kemë pasë, herë s'kemë pasë, gjithatë, po me gjithate kemë pasë mirë kuptim. Kemë pasë dashnin me zveti. Jemi mundu me zgjedhë bashkarisht njeni e tjetëri. Dhe kemi ardhën këtë mënyrë. Për ende, kjo mesajë maj mirë, se nëse me ndënë se njerës duhet me kojnë jo të leranta, si burri, si gruja, si tjetër, s'kon që duim në aktrim, në, që e bojmë leom krejt, dhe më honë, aja nuk ka jetë. Pa aja është një pjesë e jetës që nuk duhet me bo atë, po me bat jetën e mirë. Edhe tjetëra mi kryu vetit, hapsirë atë ku jetën, e ku punën hapsirë të mirë. Edhe në të folën me njerës, edhe në kontakte me njerës, edhe me sellin në familje, sepse pi arroganse nuk ka kur gjën, pi mos marrëveshjeve nuk ka kur gjën. Po, sa ma ofër, sa ma mirë, sa ma butë, sa dashni ma të madhe, dhe të shëtë nërë morë njerës dashninë, së punë, unë e Hatigja kem dashni, po ne kem dashni ndaj thmive, kem ndaj ljullë, kem ndaj tokës, kem ndaj njerëzve, kem ndaj qjellit, kem ndaj ujtë, do më honë, ndaj njerëzve që në rëthojnë, kjo unë dashnija. Ta bojmë atmosferën sëpë ma të kënjshme që meni një vetën mirë. Po, për shambull, edhe ata që i kem rëth meni vetën mirë. Se më arti unë sa firë tonë, më mëni të për latë ju hangër me gruë, se njën vetën mirë asti. Më vërtet. E kështu që nëse kryojmë ambjent kënë shumë, të merë mali hujtë, du më shku se këne më shnatë të ta. Dhe nga di që? Po, mirë është me gjithë gjukë përbashkë, me pas tolerantë, si ka unë e femënë, si ka e mashkullit. Ajo është shumë më rëndësi. Dhe ata kemë pas në. Dhe ja ku jemi sot, të lumëtur pas 23 vjetëve martes. Ju falendroj shumë që keni qenë sot në studio, kënaqa shumë e juve të dyve. A bën me të regu vishë i rren jetë që e këmë bën? Hajde që shë nuk bën me të regu. Vishë një rren e këmë bën jetë. Edhe ta di kur? Kur? Sët. Sët e këmë bën i rren pahin në studio. E qka? I kërkoj falja ati gjësë, se i këmë ha o gjere me sot transmitimi drejt për drejt. Zonja Atigje, shkoj. Fajnë dere shumë mirë që s'na u pas ka këty, me thona bënë edhe njëherë. Ju falim derit juve, atë vësë, që quzve, ndëgjuzve tonë, ata që në shënë për shëndeshin. Ishte kënaci, fajnë dere shumë edhe njëherë. Koa për marketing dhe këthemi shumë shpejtë.